Zoti Tavo, a kanë ardhur emigrant për të votuar në Himar? A do të vinë? Keni ju informacione? Unë e di që disa kanë ardhur, disa miqtë e mi që erdhën nga SHPA-ja, nga Amerika për të votuar, dhe me cilët isha mbrëmë në darë, kanë ardhur në Himar, kanë mbritur. Vinë njerëz të ndryshëm në Himar dhe nuk e di kujt i përkasin. Në mënyrë të organizuar, unë do të sjell një numër të konsiderueshëm. Emigrantësh, nejse, banorësh... Banorësh që kanë të drejtë votimi, po, e kuptoj. Kanë të drejtë, do t'i sjellë për të konsideru që mund të numërin tonë në emision, dhe do njeri ka drejtës një, unë në zonën të me, historikisht, jam zgjedhur me mbështetjen e njerëzve nga Greqia. Dhe tek sa radhe do sjellë njerëz nga Greqia, është normale, dhe rivali im do sjellë njerëz të shumë normale, nuk ka asgjë të keqe këtu. Ato kanë të drejtat e tyre elektorale në Himar, vinë të ushtrojnë një të drejtë të tyre kushtetuese dhe të ikin. Ku është, s'ka asnjë problem. Zoti Tavo, ju e thatë vetë pak më parë që Himara u kthye në një moll sherri, po them, jo vetëm midis mazhorancës dhe opozitës, por edhe midis Athinës zyrtare edhe Tiranës. Ju si e keni gjetur veten në këtë situatë, në këtë mes?